Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative në Ora News me mua Qershorja. Një aksident ka ndodhur mëngjesin e sotëm në aksin Levan Vlorë. Do të lidhemi me kolegun Edi Ruçi për të mësuar më shumë. Edi, mirëmëngjes, si mësohet të ketë ndodhur aksidenti dhe si paraqitet gjendja shëndetësore të lënduarve? Mirëmëngjesi, ditën e sotme nisim të paktën me një lajm të hidhur nga qyteti bregdetari i Vlorës, ku pak më parë na është raportuar nga uniformat blu të Vlorës një aksident i trefisht në autostradën Levan Vlorë. Bëhet fjalë për një automjet i cili teksa udhëtonte me shpejtësi në drejtim të Vlorës, me shpejtësi rrugë duhet theksuar, ka goditur një automjet të dytë nga pas, duke mos mundur të frenoj nga shpejtësia e tepërt, ndërsa automjeti dytë ka goditur një të tretë duke përfunduar të dy jashtë rrugën në një kanal gjitur me rrugën. Nga automjeti kanë mbetur totalisht të shkatruara të 3 makina, si ajo që udhëtonte me shpejtësi dhe 2 makinat e tjera të cilat kanë përfunduar në kanal. Deri në këto momente kanë mbritur në autostradën Levan Vlorë 3 autoambulanca, pasi dyshohet se kemi të bëjmë me një aksident ku ka më tepër se një viktim. Priten ndërkohë konfirmimet e policisë së Vlorës. Një vajzë e mitur është transportuar me urgjencë në spitalin rajonal të Vlorës dhe ndodhet momentalisht në gjendje të rëndë për jetën. Ndërsa në këto momente që flasim, efektivët e uniformave e blu, bluzat e bardha, por edhe punojësit e efektivët e zjarfikse se po mundohen për të nxjerrë viktimat nga automjeti. Është e pamundur për të nxjerrë nga automjeti për shkak të shpejtësisë dhe dëmit që ato kanë, pasi automjetet janë shkatruar plotësisht dhe po luftohet në këto momente në autostradën Levan Vlorë me jetën. Priten konfirmimet nga policia e Vlorës për të ditur më tepër rrethanave se si ka ndodhur aksidenti ose më saktë për të konfirmuar ato, por edhe për faktin për të konfirmuar nëse ka viktima apo personat janë në gjendje të rëndë për jetën. Janë larguar nga autostrada Levan Vlorë deri më tani 3 autoambulanca dhe pritet të vinë edhe autoambulanca të tjera për të marrë personat dhe për të transportuar në drejtim të spitalit rajonal të Vlorës. Ndërkohë dhe ne presim informacione më të fundit për të ditur edhe më tepër detaje. E qartë, Edi, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti, sigurisht apo të kemi të tjera zhvillime do të rilidhemi sërish së bashku. Ndërkohë, këto janë pamjet që vinë pra nga aksidenti që ka ndodhur mëngjesin e sotëm në autostradën Levan Vlorë. Janë përplasur 3 automjete, pra ashtu si kundër raportoi dhe kolegu Edi Ruçi. Këto janë pamjet e makinës ku duket qartë pra përplasja e fortë duke e shkrumbuar, le ta quajmë kështu, pra automjetin. Deri në këto momente janë detajet paraprake, presim të tjera zhvillime në përditësim. Shkojmë me tjera lajme. Kryeministri Edi Rama thotë se është i zhgënjur nga Bashkimi Evropian, i cili nuk po mban premtimet për hapjen e negociatave të antarësimit. Në një intervistë për ish të dërguarin special për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, Rama ka shprehur qëndrimet e tij edhe për shpalljen non grata të politikanëve shqiptar dhe për idenë e mini Schengenit ballkanik. Ndjekim intervistën e Grenell me kryeministrin Edi Rama. Can you comment on what your message was yesterday to the EU? Yeah, I mean, it's more of the same because on one hand, they assess that we are ready to start the formal negotiations by calling the first international conference. And on the other hand, the EU Council is not able to take a decision. So, of course, this has to do with some issues that popped up between North Macedonia and Bulgaria, but still, for us, is quite frustrating, and at the same time, it's quite revealing, frankly, because the bad thing of it is that we are getting used to it, that the EU is failing over and over and over to deliver on its promises. And what specifically are the EU leaders saying to you as the reason that these accession talks are just stalled? But, you know, they
they are practically saying anything because, as I said, they have made the assessment and every one of them has practically assessed that Albania is ready to sit and start the talking. And on the other hand, you know, there is no decision because EU is based on this fully consensual mechanism of decision-making. And it's enough that one country has an issue, and in this case, the issue is between Bulgaria and North Macedonia, and everything blows. So it's like feeling part of an extension of Samuel Beckett's Waiting for Godot, and instead of Vladimir and Estragon in his book, it's Albania and North Macedonia. Well, I certainly hope we can get to the point where American leadership is pushed forward again. As you know, the last administration made a lot of progress on the economic normalization in the Balkans. One idea that emerged from those talks is the idea of a mini Schengen zone. What do you think of this idea, and what's the status of it right now? First of all, Ambassador, I have to repeat today that you are not anymore in that role what I have said when you were in that role, that you had a really very important contribution by showing, by example, not by words, that it is possible that in the meantime that there is a big and unresolved issue of recognition of Kosovo from Serbia and vice versa, it's possible to improve the life of the people. It's possible to work together on what, of course, governments and countries cannot disagree. Improving trade, improving economic cooperation, improving freedom of movement of capitals, of services, and so on and so further. And for sure, this is what also on my side I've advocated since years now. And thanks also to the example you gave, this became even more tangible. I've just to recall here what you did to install freedom of movement through flights, which was unimaginable. Yeah, unimaginable. A very important aspect of trying to get normalization on the economic side. I want to ask you about the State Department's recent announcement sanctioning some Albanians from coming to the U.S. What are your thoughts on these designations, and what does this mean going forward? I would say that on one hand is really sad. It's really sad to see this you know, reality that we know very well being kind of sealed from a very bold move on the State Department side. But on the other hand, is quite a signal that the ongoing effort of the American government, being the government before your the administration you belonged, and then of your administration, and now to push for justice reform and justice system transformation in Albania, has reached a point of no return. And to me, this was a bit like the announcement of the end of the transition and of the end of the notion of impunity. So no one is above the law. Mr. Prime Minister, we're coming up on a hard break. I want to thank you so much for joining us. Thank you, Ambassador. Prime Minister Edi Rama from Albania. Thank you so much. And again, it's an honor and pleasure, and you are always welcomed in this region, but in Albania, I'll for sure. see you soon there. Waiting to see you here.
Presidenti Serb Aleksandar Vučić njoftoi 29 qershorin si datë për takimin e radhës me anë të një videokonferencë me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe atë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Vučić tha se ky takim do të mbahet për përmirësimin e marrëdhënieve brenda iniciativës rajonale të mini Schengenit. Ajo që ka një rëndësi të madhe për ne është sistemi i lejeve të punës, ai që merr lejen e punës në territorin e njërit prej 3 vendeve, të ketë leje pune në të 3 vendet. Me këtë do të sigurojë më shumë fuqi punëtore që mungon në Serbi, tha Vučić. Kosova ka refuzuar të marrë pjesë në këtë iniciativë sepse kërkon njohjen e pavarësisë nga Serbia përpara se të bëhet pjesë e kësaj nisme rajonale që e cilëson një zëri në dëm të saj. Me vendim të Këshillit të Ministrave, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë është marrë në mbrojtje nga Garda e Republikës. Vendimi i cili mban datën 23 qershor është bërë publik vetëm të njëjtën në faqen online të Qendrës së Botimeve Zyrtare, ndërkohë në faqen e Kryeministrisë nuk ka një njoftim të tillë. Ky vendim i posaçëm i miratuar nga Këshilli i Ministrave është propozuar nga Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi. Krahas mbrojtjes fizike, Garda e Republikës do të ketë për detyrë të mbrojë dhe shtëpinë e Sorekës së bashku me ambientet ku ai ushtron veprimtarinë e tij. Shkojmë me përditësimin e ngjarjes së rëndë që ka ndodhur mëngjesin e sotëm, aksidenti në aksin Levan-Vlorë, ku dyshohet për 3 persona cilët kanë humbur jetën. Lidhemi me kolegun Edi Ruçi për të mësuar më shumë. Edi, të përshëndes edhe një herë, çfarë të rejash dhe detajesh vijnë nga kjo ngjarje e rëndë? Ju përshëndes, e kanë konfirmuar tashmë edhe policia e Vlorës, kemi të bëjmë me një aksident fatkeqësisht me 3 viktima. Bëhet fjalë për 2 persona të rritur dhe një vajzë të mitur e cila ka humbur jetën rrugës për në spitalin rajonal të Vlorës duke mos i mbijetuar aksidentit të rëndë. Policia e Vlorës zbardh, le të themi, edhe dinamikën e plot në lidhje me këtë ngjarje. Kemi të bëjmë me 2 automjete, një i llojit Audi dhe tjetri një automjet i llojit Toyota. Po vinin që të dy prej drejtimit nga Fieri për në Vlorë, ndërsa një automjet pritet për të përcaktuar nga policia e Vlorës ende, ka ardhur me shpejtësi rrufe nga drejtimi i Fierit në Vlorë dhe ka goditur automjetin e dytë duke përfunduar më pas të dyja jashtë rrugës dhe duke përfunduar në një kanal aty pranë. Mendohet të jetë dëmtuar edhe një automjet i tretë, i cili fatmirësisht nuk ka persona të lënduar. Në automjetin e llojit Toyota udhëtonin 3 persona, 2 të rritur dhe një të mitur, të cilët fatkeqësisht të 3 kanë humbur jetën. Do mësohet jenë pjesë e një familje të 3 persona që kanë humbur jetën? Po, mësohet ose paraprakisht nga policia e Vlorës, pasi është një aksident i ndodhur vetëm pak minuta më parë dhe policia e Vlorës ndodhet ende në vendngjarje duke u munduar, le të themi, që të sqarojë të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje, por të bëjë të mundur edhe identifikimin e personave. Dyshohet për momentin se janë persona që i përkasin të njëjtës familje, megjithëse priten në lidhje me këtë dhe konfirmime për të parë më tepër rreth kësaj ngjarje, priten dhe konfirmimet e policisë se kush nga automjetet ka qenë shkaktari i aksidentit. Bëhet me dije se të 3 personat e cilët gjendeshin në mjetin Toyota kanë humbur jetën dhe dyshohet se mund të jetë pikërisht mjeti Toyota ai që të jetë goditur nga pas nga automjeti i llojit Audi. Kjo të paktën dyshohet momentalisht për shkak se të 2 pasagerët që udhëtonin në mjetin e llojit Audi janë transportuar në drejtim të spitalit të Vlorës, ku po marrin ndihmën mjekësore. Pra 2 persona mësohet kanë qenë në mjetin Audi? Po, 2 persona mendohet të ketë qenë në mjetin Audi, i cili të paktën momentalisht dyshohet se këtë goditur nga pas automjetin e llojit Toyota, ku në automjetin e llojit Toyota kanë humbur jetën 3 persona, ndërsa në automjetin e llojit Audi të 2 persona të cilët kanë qenë prezent në ato momente janë të lënduar, të dëmtuar rënd, por momentalisht po marrin ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Vlorës. Më fatkeqësi, le të themi, në lidhje me këtë ngjarje kanë qenë pikërisht persona që kanë qenë në automjetin e llojit Toyota, të cilët 2 të rritur dhe një vajzë e mitur, duke u transportuar me urgjencë në spitalin e Vlorës, kanë humbur jetën. Ka qenë një aksident
I të mëshëm le të themi, mund ta dalloni edhe nga pamje të dyja makinat të bërë shosh, të dyja makinat të dalë nga rruga të përfunduar në një kanal aty pranë dhe kanë qenë efektivet e policisë, bluzat e bardha, por edhe efektivet e zjarfikses, të cilët kanë bërë të mundur nxjerrjen e trupave që kanë qenë të bllokuar në automjet për disa minuta. Ka qenë e pamundur për t'i nxjerrë deri diku për shkak edhe të dëmtimeve që kanë marrë automjetet, por edhe plotësisht shkatrimi që është bërë automjeteve stilja lloj e shpejtësisë të lartë. Kujtojmë që në autostradë ka shumë automjete që lëvizin me një shpejtësi prej normave të lejuara, nëse është e përcaktuar 90, janë të pakta automjete që zbatojnë le të themi, dhe kjo shpeshherë shkakton edhe aksidente të tilla me humbjen edhe të jetëve. Pra nuk ka detaje nga policia pa pritet në vijim nëse ky aksident ka ndodhur si pasojë e shpejtësisë apo humbjes së kontrollit të automjetit apo personi, pra shoferi i Audit, nëse ka qenë në efektin e alkoolit, ka detaje apo mbetet ende për të parë nga ana e policisë? Momentalisht dyshohet se një automjet, ai pikërisht i llojit Audi me shpejtësi të lartë ka goditur nga pas në momentin që ka tentuar le të themi të parakaloj automjetin e llojit Toyota dhe kjo ka shkaktuar aksidentin duke nxjerrë të dy automjetet nga rruga. Nuk ka detaje të mëtejshme ose detaje le të themi të veçanta ku të tregojmë ose të konfirmohet nga policia e Vlorës deri më tani nëse personi ka humbur kontrollin e mjetit apo ka qenë në gjendje të derë. Momentalisht, policia e Vlorës konfirmon se kemi të bëjmë me një aksident të ndodhur nga shpejtësia tej normave të lejuara, i cili ka shkaktuar më pas edhe aksidentin. E qartë. Edi, të falenderoj për detajet e përcjella sa i përket kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur mëngjesin e sotëm. Mirë, do të shkojmë me të tjera zhvillime. Ilirian Celibashi i bëri të ditur Parlamentit të vjetër certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit dhe shpërndarjen e mandateve. Kreu i KQZ-s tha se vullneti politik i pamundësoi votimin më shumë se 5.000 emigrantëve, ndërkohë ish ministria e mbrojtjes Mimi Kodheli mbajti fjalimin e lamtumirës në kuvend. Gjykatave. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi informoi Parlamentin Nikje për certifikimin e zgjedhjeve të 25 prillit dhe shpërndarjen e mandateve. Ai tha se për te punës voluminoze ky institucion nuk arriti të hartonte rregullat për votimin e emigrantëve, ndërsa zbuloi se rreth 5.000 shqiptar jashtëdhëut u regjistruan për të votuar, por mbetën jashtë procesit. Nuk kemi dashur që të cënojmë integritetin e kësaj pjese të procesit zgjedhor dhe kjo pjesë e procesit zgjedhor pastaj të cënonte në tërësi zgjedhjet e 25 prillit të vitit 2021. Edhe pse seanca e fundit për këtë sesion parlamentar do të zhvillohet në muajin korrik, deputetja e Partisë Socialiste Mimi Kodheli, e cila nuk do të jetë ligjvënëse, mbajti fjalën e lamtumirës. Kjo është fjala ime e fundit në këtë sallë si deputete. Nuk dua të flas për atë që nuk kemi ditur të bëjmë, apo më keq akoma që se kemi bërë fare. Sepse gjërat, edhe nëse nuk dim apo nuk duam t'i rregullojmë, është koha që i rregullon. Me gjithë metat tona, ky institucion dhe kjo foltore mbeten më të rëndësishmet brenda Republikës tonë parlamentare. Ndaj respekt dhe për ulje për gjithë ata kolegë që në vite kanë dhënë maksimumin e tyre për të përmbushur këtë detyrë me seriozitet dhe me nder. Ajo ndal nga ofendimet e shumta që ka marrë në këtë sallë deri tek falenderimet për socialistët dhe kundërshtarët politik me integritet. Shqipëria ndodhet sot në një prej momenteve të saj më të rëndësishme, ndaj çdo punë e bërë mirë, me modesti dhe pa egoizëm personal, i bën mirë të ardhmes. Edhe një herë ju falenderoj nga zemra për kohën, mbështetjen, durimin dhe besimin. Shpresoj të shihemi së shpejti, duke bërë punë të mira për të mirën e përbashkët, punë të mbar sesionit ri parlamentar. Fjalimin e saj, ashtu sikurse edhe detyrën si deputete, e mbylli duke theksuar se nuk ka bërë mrekullira, por ka pasur mision të qartë dhe angazhim maksimal. Ndërsa për Ramën tha se ka qenë mik, shok dhe koleg për të. Pa egoizëm personal.
Bashkia e Tiranës ka vijuar me dhënien e tenderave të dyshim dhe në 6 muajt e parë të këtij viti. 2.4 miliard lekë të shpërndara në 48 procedura janë sinjalizuar nga Open Data me flamurin e kuq për papajtueshmëri me ligjin. Në 32 raste rezulton se ka marrë pjesë vetëm një kompani, ndërsa në 16 të tjera konkurrentët u skualifikuan duke lënë në garë vetëm një subjekt që më pas u shpallë dhe fituesi. Bashkia e Tiranës rezulton ndër institucionet më problematike për shkak të mënyrës së zhvillimit të procedurave dhe përzgjedhjes së fituesit në tendera. Të dhënat e grumbulluara dhe analizuara nga Open Data tregojnë se vetëm nga janari në Qershor, institucioni i drejtuar nga Erion Veliaj ka shpërndar më shumë se 2.4 miliard lekë në mënyrë të dyshimt. Kjo vlerë është dhënë për nënshkrimin e 48 kontratave, të cilat janë shoqëruar me flamurin e kuq, që sinjalizon se ka një sjellje që ngre dyshime për papajtueshmëri me ligjin. Nga vëzhgimi rezulton se në 32 raste në prokurimet e zhvilluara në kryeqytet ka marrë pjesë vetëm një kompani, që sigurisht më pas ka arritur të sigurojë edhe kontratën për të cilën ka shfaqur interes. Për këto procedura që ndiqen thuajse në çdo institucion ka ngritur shqetësimin edhe Agjencia e Prokurimeve Publike, e cila në raportin e vitit 2020 thekson se janë konstatuar raste kur pjesëmarrës ka qenë vetëm një subjekt dhe shpallur fitues, edhe pse ka pasur mangësi në dokumentacion. Megjithatë, edhe kur në garë kanë marrë pjesë 2 ose më shumë kompani, bashkia e drejtuar nga Veliaj apo institucionet në varësi të saj i kanë skualifikuar të gjitha duke mbetur në fund sërish vetëm një subjekt. Në dokumenta, kjo është argumentuar me mangësi në plotësimin e kritereve apo dokumentacion. Por përjashtim nuk bëjnë as rastet kur kompani që futën në garë nuk paraqesin as ofertë as dokumentacion, duke siguruar kështu në mënyrë automatike skualifikimin. Kontrata më e madhe nënshkruar në këtë mënyrë është ajo për shtesën e implantit të përpunimit të ujit të pishëm në Bovill me fond limit 1.7 miliard lekë. Disa herë Komisioni i Prokurimit Publik ka rrëzuar vendimet e Bashkisë Tiranë pasi është konstatuar se operatorët ekonomik janë diskriminuar dhe trajtuar në mënyrë të pabarabartë. Shqipëria parashikon që të dalë në tregjet e kapitalit për herë të pestë, këtë herë për të emetuar eurobondin me vlerë 500 milion euro. Në njoftimin zyrtar thuhet se për të përfituar interes sa më të ulët do të kërkohet dhe një konsulent ndërkombëtar. Shqipëria pritet të dalë sërish në tregjet ndërkombëtare për të emetuar një eurobond tjetër me vlerë 500 milion euro. Kjo është hera e 5 që vendi del në tregjet e kapitalit dhe si pjesë paraprake e këtij plani është parashikuar gjetja e një konsulenti për të ndihmuar në daljen e Shqipërisë në bursat ndërkombëtare me qëllim përfitimin e interesave sa më të favorshme. Ky vendim është bërë i ditur në aktin më të fundit normativ të publikuar në fletoren zyrtare, ku thuhet se një pjesë e eurobondit që do të emetohet do të përdoret për shlyerjen e një shume të marrë më parë, ndërsa pjesa tjetër për financimin e nevojave të buxhetit të shtetit. Në Qershor të vitit 2020, Shqipëria regjistroi daljen e 4, ku emetuan 650 milion euro me interes 3.6% dhe kohë maturimi 7 vjeçar. Në publikimin zyrtar bëhet e ditur edhe rritja e ndjeshme e shpenzimeve dhe deficitit buxhetor. Sipas aktit normativ, shpenzimet do të rriten me 11.8 miliard lekë deri në fund të vitit 2021, kur pritet të arrijë në 610 miliard lekë nga 598 miliard që ishin parashikuar në aktin e mëparshëm. Nga ana tjetër, të ardhurat që pritet të mbledhen do të mbeten të pandryshuara. Qeveria parashikon të financojë me 19 miliard lekë ndërtimin e tunelit të Llogaras. Ministria e Financave ka rihapur garën duke deklaruar se punimet duhet përfundojnë brenda 3 viteve, ndërkaq një nga kushtet e vendosura është edhe kapaciteti financiar që duhet të ketë kompania fituese. Qeveria ka vendosur të financojë nga buxheti i shtetit për ndërtimin e tunelit të Llogaras, i konsideruar si pjesë e seksionit rrugor Orikum-Himar, pjesë e autostradës Shëtet Vlorë-Sarand. Investimi parashikohet me një fond limit prej 18 miliard e 967 milion lekësh. Kompania që do të fitojë këtë tender do të duhet të përfundojë punimet jo më larg se 37 muaj nga nënshkrimi i kontratës. Gara është shpallur në faqen e Ministrisë së Infrastrukturës, ku bëhet e ditur se oferta do të jetë e vlefshme për 120 ditë. Pas kësaj do të shqyrtohen dokumentet e paraqitura, si dhe do të publikohet kompania që do të realizojë punimet. Veç kritereve teknike si kapaciteti makinerive, eksperjenca në punime të tilla ku kompania duhet të ketë realizuar të paktën një tunel 5 km të gjatë, kërkohet që subjekti të ketë kapacitet financiar së paku sa 50% e fondit limit.
Sipas deklaratës në ofertë me 50 pikë do të vlerësohet çmimi më i ulët, 20 pikë do të ketë grafiku i punimeve, 15 pikë organizimi i stafit, 10 pikë propozimi për uljen e ndikimit në mjedis dhe ndikimit social, si dhe me 5 pikë garancia për objektin. Ndërtimi i këtij tuneli do të shkurtoj kohën për të udhëtuar nga Vlora drejt Himarës dhe kufirit me Greqinë. Prej vitit 2020 është deklaruar disa herë nisja e garës për tenderin e llogaras, madje para zgjedhjeve, u deklarua se kishte edhe një kompani që plotësonte kushtet, por për shkak të kritereve, gara u anulua. Dhe këtu përfundojmë këtë hapësirë të parë informative, bashkë do të ritakojmë në edicionin orës 10.